Projekti furnizimit me ujë të pishëm për zonën bregdetare të Talës në njësinë administrative Shënkoll të Bashkisë Lezhë po ecën me ritme të përshpejtuara. Aktualisht puna është përqendruar në hapjen e rrjetit të kanalizimeve dhe shtrirjen e tubacionave. Rrjeti shpërndarës ka një gjatësi prej 75.000 metra linar dhe deri tani është kryer afër 80% e volumit të punës së këtij procesi. Vlera e projektit të ndërtimit të këtij ujësjellësi me investitor Bashkinë Lezhë shkon në 657 milion lekë. Sipas administratorës së njësisë Shënkoll, Lina Guri, ky ujësjellës do frymëzojë me ujë të pishëm 24 orë pa ndërprerje gjithë vijën bregdetare të plazhit të Talës dhe familjarët e 5 fshatrave të kësaj njësie. Në njësinë administrative Shënkoll Lezhë po bëhet një investim mallor i ndërtimit të ujësjellësit të ujit të pishëm. Në këtë investim përfshihen 5 fshatra dhe via bregdetare e bregdetit Tale Lezhë. Këto fshatra janë Tale 1, Tale 2, Alk, Gryklumi 1 dhe Gryklumi 2. Është një investim që siguron cilësinë e jetës së banorëve të këtij rajoni dhe furnizimin me 24 orë ujë të pishëm. Inxhinieri firmës zbatuese Ergi Stopi flet me konkretisht për ecurinë e punimeve në këtë projekt. Po punojmë për ndërtimin e ujësjellësit në njësinë administrative Shënkoll. Ky ujësjellës do të furnizojë me ujë të pishëm 5 fshatra si dhe zonën bregdetare të njësisë administrative Shënkoll. Ky projekt synon përmirësimin e jetesës për banorët e zonës si dhe për zhvillimin e turizmit në zonën bregdetare. Deri në këto momente është kryer pjesa më e madhe e punimeve, diku tek 80% e tyre, dhe në këto momente jemi duke u marrë me shtrimin e linjave për lidhjet familjare. Me shpërndarjen dhe instalimin e tubacioneve do punohet për shpimin e trepuseve, ndërtimin e depove të ujit, stacionit të pompimit dhe sistemit të klorinimit. Me ritmin e punimeve që po ecet deri tani, synohet që ky projekt të realizohet para afatit. Ujësjellësi i ri pritet të përmirësojë cilësinë e furnizimit me ujë të pishëm për banorët dhe të rrisë standardet e infrastrukturës turistike për pushuesit e bregdetit të Talës. Ndërkohë, kompania ndërtuese AKN po ndërhyn në riparimin e dëmtimeve të shkaktuara në rrugët e kësaj njësie, duke marrë përsipër të asfaltojë çdo pjesë të dëmtuar para fillimit të sezonit turistik të këtij viti.